Nga Prishtina. 2-3 ditë? Jo, vis, pram kemi ardhur. Po, shumë mirë. Po qëndroni sot? Sot po. Është tira po që vim lor, edhe më ndohë është shumë interesant. Të shojmë Ismail Qemal. Po. Si ka qenë atmosfera në Vlorë, si është jesh këtu? Është për të dëshiruar, më mirë nuk bënë. Për ndryshe vinë nga Mitrovica, ka vite që luaj rolin Ismail Qemalit, lënjatët më presin shumë mirë, po edhe gjithë Shqipëria ku më pas rasa dhe që kemi shkëmbim mendime, fjallë. Edhe këtu të falenderoj drejtorit e personelit të Muzeut të Pavarësisë. Jam mik i muzeut, po edhe këtyne persona shumë të këndshëm, shumë dashamirës, për atë edhe po më ndonë të japë një kontribut në rastin e 100 vjetorit. Nga Struga, një atmosferë e paparë, një atmosferë që i takon këti 100 vjetorë, një popull kur s'kisha parë kaq njerëz. Diçka shumë e bukur, shumë e mirë, edhe gëzofshim edhe për vjetorët të tjerë. Si ka qenë atmosfera në Vlorë, si do është dukur? Shumë bukur. Ke festuar? Po. Nga jeni? Nga Struga. Do të qëndroni sot për festime? Po. Dua një urim për 100 vjetorin, për të gjithë shqiptarët nga do që nga dëgjojnë. Urime 100 vjetorin e pavarësisë. Gjëja me madhe që më ka ndonë një jetën time. Kështu që jam mëse i impresionum dhe shpresoj e urej çdo shqiptar ku dhe që të është në bot, ta ketë këtë ditë e lumtur e ta më përcjell në generatë të reja. Nga jeni edhe do të qëndroni sot në Vlorë për të festuar për gjatë gjithitës? Unë jam nga Mitrovica dhe do të qëndrojmë sot deri në mbrëmjen e vëndshme të Vlores ta festojmë bashkë me gjithë ne. Edhe vim nga Mitrovica, pjesë zveriore, jam shumë i lumtur që sot e prita 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë. Gëzuar të gjithë shqiptarëve në botë, pasagjerisht minatorëve të cilët në zgafell e prishën edhe Jugoslavinë e atëshme dhe patëm fatin që ne sot në këtë 100 vjetorin e pavarësisë ta presim së bashku edhe Kosova, Shqipëria, Preshevë, Malezi, Qamëria e të gjithë shqiptarët në botë ku jenë i përshëndes pashëzëmërsisht. Ju falënderoj të juve, mirë se ju kemi gjetë. Si që shifni dhe vetë, numëri vizitorëve është i jashtëzakonshëm. Dhe me thënë të paktën, ja gjithë kësaj periode që unë kam qenë në këtë muze, nuk kam parë në njëherë kaq fluks të madhë vizitorësh. Është fakt që dje kanë qenë mbi 12.000 vizitorë që kanë kaluar, duke filluar nga mëngjesi deri në mbrëmje vonë. Shpresojmë që sot ky numër të jetë shumë herë më i madh. Do me thënë duke pas parasysh fluksin në vimësi, nuk mund bëhet fjalë për vizita, ky është tip pelegrinazhi, se është e pa mundur që ti shoqërosh të gjithë vizitorët. Po mundohemi të kryojmë kushtet sa më komode për ta parë muzeun, kuptohet, por unë do të thosha diçka të veçantë. E Vlora dihet që është një qytet historik i traditës dhe ka në gjak adetarin, por Kosova dhe Kosovarë që kanë ardhë e ndezën këtë gjendje të fjetur të qytetarëve vlonjatë. Jo se u mungonte, po për momentin mund të themi ishte e tulatur. Ndërsa ardhja e tyre krijoi një atmosferë entuziaste, një inkandeshente do të thoshe, aq situatë interesante ka qenë gjatë kësaj periudhe. Është pasuruar në fakt Muzeu i Pavarësisë Kombëtare edhe me një tjetër, le të themi, shkresë e cila do të ngelet e dokumentuar këtu, dje kryeministri i Shqipërisë Zoti Sali Berisha ka firmosur si kryeministri i 100 vjetorit të pavarësisë së shqiptarëve në të gjitha trojet ku ata jetojnë. E keni tashmë të pasuruar edhe në arkivat e muzeut? Po, është e vërtet. Është një dokument interesant që do jetë pjesë e këtij muzeu, për arsye se pas 100 vjetësh kryeministri aktual Sali Berisha
la një mesaj kupti plot, jo vetëm për qytetën e Vlorës, për qytetar Vlonjat, po për gjithë shqiptarët kudo që ata ndodhen në këtë 100 vjetor. Është gjë e bukur, një tip memorandumi që mund ta quajmë, shumë interesant që mund ta shihni. Po ashtu edhe nga Mitrovica. Kemi një kujtim shumë të bukur, do ta shohim këtu, është harta e Kosovës me gjithë zehrorët e saj, është vërtet një gjë fantastike dhe me gjysmën e krahut të Shqiponjës, që tregon pra, si thua, atë pjesën adetare shumë të përkushtuar të trevave shqiptare. Le t'i shohim po deshet. Ja, këtu i keni. Filmojnë, është një gjë e bukur. Jo vetëm pergameni, po edhe pena me cilën ai shkruajti këtë dedikim për shqiptarët, si edhe urimi 100 vjetorit pavarësisë nga Mitrovica, është një gjë shumë e bukur. Siç e shihni, është vërtet vepër arti. Po, gjatë kësaj periudhe kanë ardhur shumë elementë të tjerë që e pasurojnë muzeun, janë të veçanta ato që do t'i shohim edhe ndoshta në ditë të tjera.